Zotëri Xhepi, për t'ju marrë një koment. Zotëri Xhepi, çfarë është kjo ngjarje në aspektin kriminalistik patjetër? Tash kjo ngjarje ka pikpyetjet e veta. Në fakt, nga pikpamja kështu, nëse krimi quhet profesion, nuk është se ka ndonjë profesionalizëm të lartë, domethënë. Minimalisht zotëria kur u largon nga kufiri grek, nuk duhet tenton të ikte për herë, mbase pajisja me dokumenta të tjera do t'ia bënte më të lehtë largimin, po nuk kemi pse kualifikojmë krimin në këtë rast. Okay, gjëja që më tingëllon këtu, e para njëherë është një ngjarje që policia është ngritur në alert dhe deri tek zbulimi i kufomës është për të vlerësuar në fakt. Pra, tregon çka tregon që lëvizja e menjëhershme, domethënë ose reagimi i menjëhershëm i organeve të zbatuese situatën e bën më të lehtë në ndryshim nga një rast tjetër në Sarandë që janë zhdukur nga dy kufoma. Ndoshta edhe vetë familjarët atje kanë kusur të veta se nuk e raportuan kohë etj. Por reagimi drejt gjetjes së kufomës, sepse do ishin para faktit që dyshojnë për një krim, po nuk kemi kufomën dhe do vijeshin para shumë pikpyetësh ligjore. Po kështu si ekspert mua më intrigon ky fakt, domethënë, nga një intervistë që pash, sepse gjithë informacionet mediatike i kemi, nuk është se kemi dosje përpara, nga një intervistë që pash nga një recepcionist aty, një vajzë, edhe një e seksit femër, domethënë, kishtarut kërkonte punë recepcionist, tash i të vijë tjetri nga Anglia, kemi njoftin në Angli dhe të kërkoj punë aty recepcionist, domethënë, këtu fillon pikpyetja e parë, domethënë, mund të kemi të bëjmë le të themi pikpyetje janë këto, kupton? E para ngushëllojmë familjen e viktimës një se duhet ta bënin të parë. Ndoshta ka ardhur për të kontrolluar situatën, ndoshta ka në një borxh të pashlyer, ndoshta ka një bashkëpunësi të fshehur, domethënë këtu ka shumë pikpyetje domethënë. Nuk është se fillon situata kaq thjeshtë, dhe duket që ndoshta nuk jemi para një kështu krimi totalisht të paramenduar, domethënë, edhe studiuar. Mund të jemi edhe para një krimi të çastit, domethënë, se fakti që njiheshin, fakti që aty e merr si recepcionist, nëse do kishin një konflikt të hapur, domethënë. S'do e merrte. S'do ta merrte ose pasaj është një konflikt, një borxh i detyrimit, nuk e dim tani edhe ai ka planuar të likuidojë ndoshta me përdorim të hotelit gjatë kohës së sezonit, nuk di të them, po kjo është pjesa që më intrigon dhe ngjeret për të zbardhur. Kurse pjesa e ngritjes në alert, domethënë, policistët duhet bërë, domethënë, edukat. Avokati mund të më konfirmojë. Të paktën Amerika e ka, domethënë, këto kontrollet masive të zonave në momentet e para, domethënë, të zhdukjes së kufomës janë shumë vendimtare. Dhe futja teknologjive, jo kontrollet me drone e tjera. Po që më intrigon ardhja, domethënë, jemi bashkë në Angli, presupozojmë që ndoshta sepse s'dim, vende në një aktivitet kështu në tavolinë dhe të vim pasaj të vijun të filloj punë recepcionist, do më thonë të hadhe plumin, kështu që diska këtu është pikpyetja që ngjeret për të zbatuar. Se formalisht kjo është një ngjarje zbuluar nga policia. Problemi është që duhet të ecet ke motivi dhe themi është për të përgëzuar në fakt specia reagimin, sido që janë ngjarje në zonat të vogla, në vëndet të vogla dhe nuk është shumë e vështirë, do më thonë, për të zbuluar në fakt. E kuptoj. Sokol, kjo pikpyetja që ngre edhe